Një aksident ka ndodhur mëngjesin e kësaj të njëjtëje në rrugën nacionale Gjirokastër-Tepelen. Nga përplasja e dy automjeteve kanë mbetur plagosur 3 persona. Sipas informacioneve të marra nga vendi i ngjarjes, personat e plagosur ndodhen fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën, ndërsa ata u transportuan me urgjencë në spital, ndërsa nuk dihen ende arsyet dhe shkaqet e këtij aksidenti. Ndërkohë ngjarja është konfirmuar nga policia e Gjirokastrës, sipas së cilës rreth orës 9:30 minuta në aksin rrugor Gjirokastër-Tepelen, në vendin e quajtur mashkullor, automjeti me drejtues një shtetas 67 vjeç, banues në Palokastër, është përplasur me automjetin me drejtuese shtetasen 27 vjeçare, banuese në Berat. Sipas policisë bëhet me dije se si pasojë janë dëmtuar 2 drejtuesit e automjeteve, si dhe 2 pasagjerët, të cilët po marrin mjekim në spitalin rajonal të Gjirokastrës dhe janë jashtë rrezikut për jetën, ndërsa grupi hetimor po vijon hetimet dhe veprimet për zbardhjen e rrethanave dhe detajeve të aksidentit.